tetor 176 të barakat e studentë. Disa janë themelues, disa antare të tjere dhe përkrase studiues. Të gjithë këta burra e gra janë mbledhur në Prishtinë për ta kujtuar rolin e madh që kishte grupi revolucionar i Kosovës, që nga krijimi më 3 mars të vitit 1973. Udhëheqës i lëvizjes që më vonë do të quaj organizata marksiste-leniniste e Kosovës, Mehmet Hajrizi tha se qëllimi vetëm i këtij grupi ishte çlirimi dhe ribashkimi i trojeve shqiptare. Kjo organizatë ndonë se përndiqej, duke arrestuar edhe numër shumë veprimtar të saj, arriti ta përballonte represionin sistematik policor. Por veprimtari Agim Sulejmani rikujton se kjo organizatë anise si grupi vogël, është themeluar qysh në vitet e 60-ta. Grupi revolucionar është krijuar që në vitet 66-67. Fillimisht grupi është themeluar në Prishtinë dhe ka vazhduar të veprojë në Keçekoll. Edhe historiania Sabile Keçmezi ka folur për rrethanat historike dhe politike të themelimit të kësaj organizate dhe të tjerave duke përmendur shtypjen që ju bëi shqiptarëve në ish Jugosllavi. Ajo ishte mbushur me aktivitete dhe me problematika të larmishme, me momente kulmore dhe herë shpërthyese. Në simpoziumin e mbajtur në Institutin Albanologjik për këtë organizatë folën rreth 20 veprimtare historianë.